Përshëndetje shikues të Telegrafit, po takojemi në intervistën javore. Më 24 mars të vitit 1999, rreth orës 19, filluan sulmet e para të forcave të NATO-s kundër caqeve ushtarake policore dhe paramilitare serbe në Kosovë edhe në Serbi. Sulmet zgjatën 78 ditë dhe sigurisht rezultuan me çlirimin e Kosovës. Për të folur më gjerësisht rreth kësaj dite, këtu afër kam të ftuar profesorin e gjuhës angleze në Fakultetin Filologjik, njëherë ish ambasadorin e Kosovës në Londër, si dhe bashkëpunëtorin dhe këshilltarin e ish presidentit Ibrahim Rugova, zotrin Muhamet Hamiti. Mirë se erdhët, zotri Hamiti. Mirë se ju gjej. Zotri Hamiti, ne do donim që për shikues Telegrafit të tregonit më shumë rreth NATO-s së 24 marsit dhe fillimin e këtyre sulmeve nga NATO. Ditën e sulmeve, unë kam punuar në Qendrën për Informim të Kosovës aty deri nga ora 15-16, natyrisht mars ka qenë, dhe më thonë dita jo asë gjatë, kujtoj që lajmin e fundit që kemi dhënë si Qendër për Informim të Kosovës, atë ditë ka qenë një deklarat e zëdhënësit të kryetarit të Republikës së Kosovës, Ibrahim Rugova, zëdhënës atëherë ka qenë Gjemal Mustafa, në të cilën bëhej kërkes, po them, edhe pse NATO-ja kishte vendosur një farë mënyre që të shkojë me sulmet e NATO, sepse ishte krijuar një farë përshtypje aty këtu, sikur mos do të kishte një farë hezitimi, se mos kishte njerëz që ndoshta edhe i friksoheshin kësaj pune. Kosova kishte zhvilluar një luftë politike edhe me armë për lirinë e vet për gati një dekadë, dhe tash i vinte koha që bashkësia ndërkombëtare të përpiqej të ndalte terrorin e Serbisë. Ajo kishte vrarë deri atëherë një 2000 vet, kishte përzënë prej shtëpive të veta me qindra mijë njerëz, ishte përpjek përmes rrugëve politike dhe diplomatike që të gjendej një zgjidhje politike për Kosovën, mirë po kjo kishte dështuar përpajin e Serbisë. Tashti do të fillonin sulmet dhe kjo do të ndodhte në mbrëmjen e asaj dite. Unë kujtoj gëzimin që ka mbretëruar të njerëzit, sepse fundja mbas një pushtimi të egër, të gjatë, shihnim mundësinë e çlirimit të Kosovës, dhe këtë mbasi kishim bërë si tash më herët përpjekje politike paçësore për gati një dekadë mbas shuarjes së autonomisë së Kosovës. Sulmet filluan atë mbrëmje, janë parë shenjat e këtyre sulmeve jo për vetëm janë parë me sy në rrëthinat e Prishtinës, po, në rrëthinat e Prishtinës, dhe natyrisht edhe përmes televizioneve, sepse ju e dini në atë kohë ne kemi parë televizionet e botës, BBC-n, CNN-in të tjerat përmes antenave satelitore. Mirë, por të nesërmen kemi marrë vesh se në Prishtinë ka pasur edhe sulmet të tjera, jo vetëm të NATO-s. Kanë qenë sulmet serbe ndaj selisë së Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe Qendrës për Informim të Kosovës. Aty praktikisht ka qenë, sidomos te selia e Lidhjes Demokratike të Kosovës, ish ndërtesa e shoqatës së shkrimtarëve, aty ka qenë selia e shtetit të Kosovës për një dekadë. Domethënë ajo u vu në shënjesë ditën e parë, natën e parë, sikur edhe godina ku ishte vendosur zyra diplomatike e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për disa vite, nga viti 1996. Domethënë Serbia kishte ndërmarrë këtë hap një mënyrë për të zhdukur në idenë e saj përfundimisht shtetin e Kosovës dhe për të kryer atë që shite si përfundimisht çështjen e Kosovës, duke përzënë shqiptarët. Natën e 24 marsit, ju personalisht e keni përjetuar në familje? Po, kam qenë në shtëpinë time si shumica njerëzve. Ne pritnim, dhe këtë ta thonë të gjithë njerëzit asaj kohë, se kjo do të përfundonte më shpejt, dikush mendonte çështje ditësh, dikush çështje javësh, ajo zgjati më shumë për arsye që kërkojnë më shumë kohë për të shpjeguar, po sido që të jetë shqiptarët i gjendeshin në një situatë shumë të rëndë, për arsye se lufta zhvillohej në zonat e caktuara të Kosovës, në qytete praktikisht ne ishim krejtësisht të pambrojtur, ndërsa gati 1,5 milion
banorë të Kosovës aty nga fundi i majit kanë qenë të përzënparen nga Kosova, si që kam qenë edhe vetë, rreth 1 milion shqiptar, ose të zhvendosur nga shtëpitë e veta. Rreth 90% e popullsisë së Kosovës nga fundi i majit, një javë dhe ditë para përfundimit të luftës, kanë qenë të zhvendosur nga shtëpitë e veta. Natë 24 marsit, NATO-ja ka filluar, revanshin e saj ndaj Kosovës dhe Serbisë, kundër caqeve ushtarake serbe, me 400 aeroplan dhe luft anije. A e mbani mend atë natë, cilat objekte të parat janë sulmuar nga NATO? Unë sa maj mend ka pasur objekt, jo për Kosovë krejt si maj mend, besoj në rrëthinat e Prishtinës, tashti ka qenë si vështirë edhe e kam vështirë të kujtoj tamam cilat, po e di sepse flakët, tymi dhe zhurma, janë dëgjuar nga rrëthinat e Prishtinës, besojnë të Ajvali, ka mundësi që të ketë pasur edhe këtu të Gërmia, sepse serbët kanë krijuar një farë mënyrë vende ku janë përpjekë të maskoshin, ndoshta edhe Gjetiu, po si që thash, këto sulme kanë ndodhur në ndaj caqeve serbe në Kosovë, ndaj caqeve serbe në Serbi. Fillimisht ideja ka qenë që të vieshin në shënjestër objektet pavarësisht ushtarake serbe dhe sidomos mbrojtja kundër ajrore, natyrisht, po edhe vendet ku Serbia kryente sulme ndaj popullsisë shqiptare, sepse në mars të atij viti, sidomos mbas konferencës së Rambujës, e kam fjalën për konferencën në Shkurt, në ndërmjetën prej Shkurtit deri në Paris në mes të marsit, Serbia ka sjell trupa shtesë, pajisje të mëdha shtesë, dhe një farë mënyrë ishte militarizuar atë shumë Kosova dhe Serbia i kishte hyrë fazës së fundit të spastrimit etnik të Kosovës. Së pari, ndërhyrja e NATO-s ndaj caqeve serbe, ndaj Serbisë, është cilësuar gjërësisht dhe pranohet si ndërhyrje humanitare. Ata kanë ndërhyrë këtu për të ndalur shfarosjen e një populli, sepse kishin parë luftën gjenocidale të Serbisë në Bosnjë më herët, bota kishte parë gjenocidin në Ruandë dhe tashti kishin rastin që të parandalonin një gjenocid të ri dhe një me ndërhyrjen e vetë NATO-ja ka parandaluar një gjenocid, sepse përpjekje për gjenocid në Kosovë patjetër ka pasur, ka rreth 400 raste masakrash në Kosovë. Natyrisht për të quajtur gjenocid do të duhej një gjykatë ndërkombëtare. Miloševići ka vdekur pa u gjykuar, nuk e di a do të mund të gjykojë për të tilla, presim se çka do ndodhë në të ardhmen, por ka një histori 10 vjeçare të luftës shqiptarëve, luftës politike me mjete paqësore, po një luftë shumë aktive paqësore që i ka parapri pastaj luftës armatosur në fund të viteve të 90-ta dhe natyrisht bindjes së bashkisë ndërkombëtare se ky popull meritonte të shpëtohej nga makineria serbe dhe sidomos nga politikat e Miloševićit. Së pari kemi mbajtjen e një sistemi të themi demokratik për asa ka mundur të zhvillohet në vitet e 90-ta, sepse ne kemi qenë në pushtim, funksionimin e një shteti në fushën e arsimit, të shëndetësisë, të financave, të mbrojtjes sociale, edhe me përpjekje për mbrojtje dhe vetë mbrojtje, për asa ka qenë e mundur. Unë dhe ju jemi ullur në oborën e Fakultetit të Filologjisë, që për kohë të gjatë ka qenë edhe oborë i Fakultetit të Filozofisë. Në këtë oborë, ndoshta mund të kem kaluar, po në këtë ndërtesë përballë ku jap mësim tash e 30 vjet me përjashtim të asaj dekade, unë prej vitit 1991 deri në korrikun e vitit 1999 as që ka mundur të hyj. Ditën kur më kanë përzënë nga puna, është bërë një shënim në hyrjen kryesore ku është thënë se ky njeri dhe të tjerë si unë që ishin përzënë atë ditë nuk lejoshin të hynin as fizikisht në këtë ndërtesë. Domethënë ky ka qenë apartheidi që kishte vendosur Serbia dhe cilit ne në udhëheqjen e presidentit Ibrahim Rugova, të Lidhjes Demokratike, të forcave të tjera politike që u bën në ato vite, dërtuam këtë shtet duke përpjekë që të japim shans paqes në gjakim të lirisë, të demokracisë dhe të pavarësisë. Këto përpjekje dikush mund të dështuan. Unë them se kanë pasur sukses shumë të madh për arsyen se në ato vite ne bindëm botën për drejtësinë e kauzës sonë dhe pastaj bota ju përgjegj kësaj kërkese tonës, të cilën në formë
formale, ta them, presidenti Rugova kishte shtruar që herët. Për njerëzit që nuk e din, në vitin 1993, gjatë një vizite në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kam qenë edhe unë me presidentin Rugova, atëherë thonim kryetari i Republikës Kosovës, presidenti Rugova ka paraqitur një plan 10 pikësh për zgjidhjen e çështjes Kosovës, dhe pika e parë ka qenë vendosja e një protektorati civil dhe ushtarak në Kosovë. Kur ka bërë këtë kërkesë Rugova, në sytë e shumë njerëzve, madje edhe të shqiptarëve, këtu është dukur si një kërkesë jo realiste. Janë dashur disa vite, siç po shihni, prej 93 deri në 99, që kjo të dilte si një profeci në farë mënyrë. Tamam u realizua ideja e Rugovës që Kosova për të shkuar në rrugën e vet drejt pavarësimit përfundimtar do të kërkonte, do të kishte nevojë për një periudhë kalimtare të një protektorati civil ndërkombëtar, mendoj civil dhe ushtarak, që ndodhi nga qershori i vitit 1999. Duke qenë bashkëpunëtor i afërt me ish presidentin Rugova, me siguri keni qenë dhe afërt tij në Paris. Doja të them se unë kam qenë me një koleg timin nga Qendra për Informim në Kosovë, sepse ne ishim bërë mediumi kryesor informativ në Kosovë që njoftonte për zhvillimet në Kosovë dhe natyrisht për zhvillimet rreth Kosovës në botë, dhe këtë bënim në gjuhën shqipe natyrisht, e bënim edhe në anglisht, unë kam qenë përgjegjës për çikun në anglisht, e bënim edhe në gjermanisht dhe në frëngjisht. Ishim bërë një medium shumë i besueshëm brenda vendit dhe jashtë vendit. Unë kam përcjell konferencën nga afër, kam qenë shumë afër delegacionit me ekipin e këshilltarëve të delegacionit, jo me delegacioni 15-16 antarësh ka qenë në Kështjellën e Rambujës, kam qenë në atë kohë, kam përcjell konferencën, kam qenë në kontakt shumë të ngushtë me presidentin dhe ekipin afërti. Ajo konferencë u pat ndërprerë për 2-3 javë me kërkesën e pjesës e delegacionit të Kosovës nga UÇK-ja, që kërkonte të konsultohej me komandantet të në Kosovë dhe do të rikthehej konferencat në mars. Unë në mars nuk kam shkuar sepse kush do të dinte se Kosova kishte marrë vendimin tashmë që do ta nënshkruante marrëveshjen, Serbia nuk e ka nënshkruar, janë bërë përpjekjet përfundimtare të bashkisë ndërkombëtare në radhë të parë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës përmes Holbrukut, të emisarit e tyre, që ta bindin Miloševićin të pranonte marrëveshjen. Ai nuk u bind dhe NATO-ja vazhdoi operacion të cilin e kishte paralajmëruar që herët. Madje, në një mënyrë që nga tetori i vitit 1998, atëherë kishin miratuar dokumentet që tregonte për gatishmërinë e NATO-s për ndërhyrje nëse Serbia nuk u përmbaj kërkesave ndërkombëtare për ndaljen e luftës. Kështu që me ditën e sulmeve prej udhëheqësve të lartë Kosovës, i vetmi në Kosovë ka qenë në Kosovë, në Prishtinë, më saktë ka qenë presidenti Ibrahim Rugova. 24 marsi, dita e sulmeve. 25 marsi, 26, 27. Çka ndodhi ato ditë? Vazhduan sulmet, mirë po a ka pas trazira edhe nga forcat ushtarake serbe kundër shqiptarëve? Patjetër, janë dëshmit, fundja natën e parë ka vrasje të njerëzve, të figurave të rëndësishme shqiptare në Kosovë, të avokatit Bajram Kelmendit dhe familjes e tij, 2 djemve të tij, njërin për cilëve e kam pasur student unë në atë kohë. Pastaj ka pasur vazhdim, intensifikim të fushatës ndaj popullsisë shqiptare në zonat e luftës. Janë në fund të vitit të marsit, mendoj unë, ato ditë ka praktikisht masakra në Podujev, ka masakra në Drenis, cilat masakra kishin ndodhur më herët edhe atje, ka masakra në pjesë të tjera, shkallën e të cilave kemi marrë vesh për fatin e keq, po them, shumë më vonë, edhe NATO-ja e kishte të vështirë të merrte vesh shkallën e krimeve ndaj popullsisë, krimeve kundër njerëzimit që po ndërmerrte Miloševići në ato javë të marsit edhe të prillit. Sigurisht NATO-ja kishte besuar se Miloševići do të dorëzojë më shpejt,
Miloševiqi kishte menduar se NATO-ja do të lodhej më shpejt për fatin e mirë të Kosovës, kishte një konsensus ndërkombëtar të cilin e mbajtën në radhë të parë Londra dhe Washingtoni për vazhdimsinë e luftës, madje Londra, Tony Blairi, Robin Cooku, ministri i jashtëm, kishin kërkuar nga Clintoni që të bëjë gati edhe për ndërhyrje me forca toksore në Kosovë për ta shpëtuar këtë vend. Jemi mirënjohës gjithsesi të gjithë shqiptarët për kontributin e Francës, presidenti Chirac, president konservator i Francës, Franca një vend me relacione të afërta me Serbinë për 100 vjet, i kishte quajtur veprimet e serbëve kundër shqiptarëve veprime barbare. Chiracu bënte paraqitje javore në atë kohë sepse liderët kishin nevojë ta bindin popullsinë e vet për arsyen e ndërhyrjes. Ka qenë një ndërhyrje e madhe ndërkombëtare për të shpëtuar një popull në një kohë kur sistemi që sot quhet liberal, demokratik në botë ka qenë në kulmet e veta. Për pa të keq ky sistem liberal demokratik sot është në tërheqje dhe unë mendoj shpeshherë dhe sidomos në këto raste të këtyre përvjetorëve se çdo të ndodhte po të ishim ose po të ishte dikush tjetër në një situatë të ngjashme me ne sot. Unë nuk e besoj se do të kishte një ndërhyrje të një shkallë të tillë, sidomos kur kjo bëj përtej dhe pa lejen të themi eksplicite të Këshillit të Sigurimit. Domethënë vazhduan sulmet e serbe kudo, vazhduan aksionet e NATO-s, moti nuk ishte shumë i përshtatshëm si për gjithmonë kur ka luftra në një farë mënyrë edhe moti sikur kujdeset ta bëjë edhe më të rëndë fatin e refugjatëve, fatin e të zhvendosurve, fatin e të prekurve. Por se ky përkushtimi NATO-s për të vazhduar është ajo që ka shpëtuar, na ka shpëtuar ne, natyrisht e ka shpëtuar edhe sistemin mendoj ndërkombëtar të asaj kohe, sepse NATO-ja festonte 50 vjetorin e ekzistencës, ekzistenca e NATO-s dëshmohej arsyeshmëria e saj, dëshmohej edhe me këtë ndërhyrje. Më datën 27 mars, nëse nuk gabohem, ka qenë dita, domethënë kur është kidnapuar presidenti së bashku me familje. Unë në ato ditë nuk kam qenë më afër me presidentin e punë. Presidenti praktikisht ka qenë i rrethuar nga forca serbe, është mbajtur peng aty, pastaj është detyruar të shkojë në Beograd. Presidenti ka paguar çmimin e përkushtimit të tij ndaj këtij vendi, ndaj këtij populli, duke qëndruar këtu, duke u kthyer nga Parisi për të qenë këtu. Jo, ai kishte zgjedhur që të ishte këtu, që të ishte pranë njerëzve. Pagoi një çmim ai, por tregoi edhe një herë karakterin e njeriu të përkushtuar për popullin e vet, për çështjen për cilën ishte angazhuar dhe po them qëndroi aty i praktikisht në burg një farë mënyre, ka qenë i zënë peng masak, jo në burg, i zënë peng nga forcat serbe, të cilat u përpoqën me manovrimit e tyre, Miloševiqi me makinerinë e vet, që duke përdorur Rugovën si peng, një farë mënyre të përpiqeshin të shantazhonin bashkinë ndërkombëtare. Profesor, sot 20 vjet, pra ishin bombardimet, mirë po ne si popull, a mendoni që i kemi harruar atë periudha? Mendoj që një pjesë e njerëzve kanë harruar dhe më e keqja është se po më duket mua kanë harruar, i kanë harruar edhe njerëz që i kanë përjetuar. Një farë mënyre këto 20 vjet të lirisë, tash 11 edhe të pavarësisë, kemi një klasë politike që ka të ndisur Kosovën keq. Edhe faji është kryesisht i kësaj klase politike. Unë mund ta them edhe tjetër që jo ekskluzivisht i saj, sepse këtë klasë politike ka zgjedhur ky popull. Domethënë një pjesë jo e vogël e shoqërisë ka bërë kompromis me të keqen, prandaj kemi situatën kur sot Kosova jo vetëm që është në krizë, unë mendoj që Kosova sot është në rrezik. Në rrezik pse në rrezik? Ju keni parë ka një vit tashti që bën fjalë për mundësinë që të rihapet çështja e kufive të Kosovës. Rihapja e çështjes së kufive të Kosovës në një mënyrë nënkupton rihapje të statusit të Kosovës. Dhe kjo mbasi Kosova është njohur nga më shumë se 100 shtete, mbasi ne jemi shtet i pavarur 11 vjet e të tjera. Këto janë ide serbe.
ide sërbe që kanë qarkulluar moti, që nga vitet 90-ta, ne kemi qenë nën pushtim, ne kemi pasur shtetin që s'ka pasur fuqi të s'ka pasur monopol mbi dhunën, s'ka pasur polici, ushtri, dhe megjithatë kemi kundërshtuar idetë për ndarjen e Kosovës, idetë sepse ato do të çonin në zhbërje të identitetit të një njësie administrativo shtetërore, si ka qenë Kosova në ish Jugosllavi, dhe po të shohim më larg Kosova si një, ta themi, vilajet në Perandorin Otomane, si një krahi në ose mbretëri, ta themi, të Dardanis. Domethënë Kosova ka një identitet të vetin të moqëm, përpjekjet serbe për ta prishur këtë janë që të ftohet Kosova, dhe ju e shihni diskursi i Serbisë është do të bëjmë një përndarje kufitare mes serbëve dhe shqiptarëve, duke e abstrahuar Kosovën. Fatkeqësisht ka njerëz në politikë dhe madje në vendet kyçe, politikë në krye, edhe në Prishtinë edhe në Tiranë, që kanë rënë prej kësaj, janë ma gjepsur një farë mënyrë nga këto ide të moshme serbe. Shikues të nderuar, ishte kjo intervista jon javore, ku biseduam për fillimin e sulmeve të NATO-s kundër saqeve ushtarake policore serbe në Kosovë dhe në Serbi me profesorin e Fakultetit të Filologjisë Muhamet Hamiti. Ju uroj ditë të mbarë.